Ka lidhje me dashurin? Ka lidhje me një marrëdhënie Jo, me një djalë apo jo? absolutisht. Jo, fare. E kuptoj. Fare. Okej. Nuk ka lidhje fare me dashuri. E qartë. Ishte thjesht një shtys që unë të rëzohem edhe mos vazhdoj më tutja. Dhe ti e përjetove keq. Po, që të ndryshoja drejtje. E kam përjetuar shumë keq, sinqerisht. Qaja shumë, gati në depresion. Derisa një ditë të bukur ndalova edhe thash, okay, leja këtë gjën Zotit. Doja vetëm të dilja nga ajo lloj gjendje, po, nga ajo situatë edhe Të ja dole. Po, Të ja ku je. sigurisht, nuk ja kam dashur kur të keqen askujt. Gjithmonë jam munduar t'i ndihmoj njerëzit dhe nuk e di pse kjo gjëja më ndodhi pikërisht mua. Shiko, sfidat edhe të rrisin, momentet e tilla edhe të rrisin. Po dashuria të ka zhgënjyer? Se shoqëria të pas ka zhgënjyer dhe të pas ka lënduar shumë. Po dashuria? Unë di them që nuk jam dashuruar kur. Nuk je dashuruar kur? Jo. Kam qenë gjithmonë ajo vajza që vrapoja pas ëndrave të mia, po ja dhe misja dhe televizioni ja dhe shkolla, nuk kam hequr kur dorë nga shkolla. Edhe gjithmonë e kam parë dashurinë si pengesë. Kam thënë ti mbaroj këto një herë me këtë vrullin që kam, nuk e di, nuk jam dashuruar kur. Më kanë thënë që është një ndjenjë shumë e bukur, gati edhe lënduese, por më shumë e bukur. Po besoj do doje ta provoje. Sigurisht që po, do e provoj absolutisht, unë jam një vajzë shumë e re. Pra je e hapur për një dashuri, nëse ajo vjen. Nëse ajo vjen, sigurisht që po, është e mirë pritur. Ke ti një portret në mendje kur mendon se si duhet jetë i dashuri yt, si njeriu i jetë ose I kam këto preferencat e mia, pëlqimet e mia, por në fund të ditës unë pavarësisht pamjes, do zgjedh gjithmonë një njeri të sinqert dhe një njeri i cili është në gjendje të mbajë përgjegjësi. Okej. Sepse përveç pjesës që duhet jetë i bukur absolutisht, unë jam shumë e fiksuar me pjesën e paraqitjes, por jo më shumë se në pjesën e karakterit. Gjithmonë e kam portretizuar veten me një djalë i cili është në gjendje të mbajë përgjegjësi për familjen, absolutisht, është shumë e rëndësishme në ditët e sotme, edhe një djalë i sinqert, i cili shpresojm që nuk do më fsheh asgjë. Edhe mbi të gjitha të mos ketë probleme me faktin që ti je famshme, je modele. Kjo është shumë e rëndësishme. Ka krijuar ndonjëherë se kuptoj që nuk je dashuruar, pra nuk e patur një lidhje të fortë dashurie, ama besoj në dating edhe mund të kesh dalë. Po. Ka ftuar dikush për t'u njohur etj. Krijon problem kjo me çunat, fakti që ti je modele? Jo, nuk krijon problem, madje sikur joshën pak më shumë. Po. Okej. Nuk e kanë problem këtë gjë domethënë. Jo. Pse duhet jetë një problem ata? Jo, duhet jetë fare, po ka nga ata që krenari nuk e kanë shumë të lehtë të pranojnë një të dashur të famshme që mund të udhëtojnë nëpër botë, që mund të shkojnë në pasarela të ndryshme. Mendoj problemin ata e kanë me vetbesimin, me veten e tyre. Jo, ti mund t'jesh e famshme, por je një vajzë e famshme, por je dhe një vajzë familjare, kupton, je të dyja. Nuk do thotë ti je famshme dhe ti ças bën, nuk e di, je për dalje, kështu je ashtu, absolutisht këto gjëra nuk qëndrojnë fare dhe unë nuk jam fare dakord. Më thonë tani se deshe harrova që dikush të ka sjell një surprizë. Kush mund të jetë? Kush është dikush? Se ti që mos është ndonjë çun, ndonjë admirues, apo ti më përmend mami? Jo, po them kush mund të jetë domethënë. Mos është ndonjë admirues, ndonjë djalë. Edhe mund të jetë. Ë? Ndonjë fan si zjarrt mbase? Mbase ka parë. Po. Marr shumë dhurata, shumë lule, anonim sigurisht, por nga njerëz të cilët më duan, më adhurojnë për këtë që bëj edhe. Okej, ja ta shohim mirë kush pas ka dërguar këto lulet një herë, hajde një herë. Sa të tani. Me që të mungonte edhe kurora, ka një kuror të vogël këtu. Tani këto janë trëndafilat të kuq, zakonisht trëndafilat e kuq janë kështu simbolit dashurisë, së flakë, të zjarrt. Ha njerë, kush mund të jetë? Pas ka dhe një pusull këtu.
Okej, shikoj, bëjmë kështu. Por që ka shumë e bukur. Mere shihe pak se çfarë thot pusulla. Okej, po ti vendos këtu. Po më dridhen edhe duart. Për motrën time që mori fale lecon do të... Po, në moment. Për motrën time që mori kurorën kombëtare. S'ka problem. Unë mbaj kurorën familjare, thot ajo. Mirë se erdhe Miss Grand Albania, krenaria jon. Skena mund të pushoj tani se drita më e bukur është kthyer në shtëpi. Njëherë familja ime nuk është mësuar kur të më shoh duke qarë. Tani do habiten edhe ata, edhe mami. Absolutisht që po. Por unë me motrën kam një marrëdhënie nuk e di. Domethënë, ne jemi dy trupa të ndryshëm, por kemi të njëjtin shpirt, kemi të njëjtat mendime. Motrën e kam patur krah për gjithçka. Në çdo hap që kemi bërë, kemi qenë të dyja në të njëjtën këpucë. E kemi bërë bashkë, ne dim gjithçka për njëra tjetrin edhe prandaj u preka. Dhe jo më kot tha mami, me dy vajza si drita. Diana, uroj shumë suksese dhe të falenderoj shumë për këtë intervistë edhe për gjithë çiltërsinë tënde. Dua të falenderoj unë ty, sepse se luan topi është një ndër emisionet e mia më të preferuara. Diana Gjuka! Mund t'i marrësh dhe lulet, ja të ndihmoj, se fustani... Dhe me që e theve kurorën në Tajland, ta ka sill një motra. Shiko, për ta mbyllur dhe dua, po shumë shkurt se jemi në fund fare. Di që e ke shumë të rëndësishme ta shfrytëzosh imazhin tënd, edhe faktin që je e famshme, për t'i dhënë zë vajzave dhe grave. Pse? Në ç'kuptim? Sepse ne e dim gjinies femërore, sidomos në Shqipëri, por jo vetëm, ju mohohen këto të drejtat, janë gjithmonë më të paragjykuara se gjinia mashkullore. Prandaj dua t'ju them që pavarësisht gjithçkaje, pavarësisht errësirave që mund të prekin në rrugtimin tënd, gjithmonë gjeni forcë brenda vetes edhe t'ja dini mban, sepse ju do jeni frymëzim për shumë gra dhe vajza të tjera.